Të shtunën me 28 shtator, do të bisedoj me poetin e publicistin e njohur shqiptar në Skandinavi, Shqiptar Oseku. Si e ndjen poezin, poeti Shqiptar Oseku, dhe sa e lehtëson ajo? Si shkruan publicistikë dhe sa e preokupon ajo? Sa emancipojmë shoqërinë tonë dhe sa duhet përparuar ajo? Këtu tema nxisin amplitudat e bashkëbisedës sonë që do të zhvillohet në studion kulturore të televizionit Alpse. Në sydi, është lirika Shqiptar Oseku që shprefaqë magjishën shpirtin e intelektualit të mërguar, duke ndërtuar në të njëjtën kohë figurën kozmopolite të poetit mërgimtar. Ndërkaq, në publicistikën e kohës, pena e Osekut manevron si skalpelin mbret në plagët e shumta të shoqërisë shqiptare. Me dhuntin poetike që ka, me mjeshtrin publicistike që prej, dhe me qytetarinë evropiane që zotron, Shqiptar Oseku është nga ata intelektual shqiptar që të kujton me admirim në erëvën e dikushëm kolecian në kulturën shqiptare në përgjithësi. Na ndiqni të shtunën e mbrëmje në orën 20:30.